Komuna e Krëqovës ka realizuar projektin infrastrukturor për rregullimin e një rruge në fshatin Kolibar, kështu duke realizuar një kërkesë të banorëve të mahallës Lilalar. Për këtë rrugë muaj më parë televizioni Uskana kishte paraqitur kërkesën e banorëve të kësaj mahalle për rregullimin e kësaj rruge, e cila ishte në gjendje të mjerueshme dhe paraqiste pengesë për banorët e Kolibarëve. Kryetari i Komunës së Krëqovës, Fatmir Dehari, për rregullimin e kësaj rruge, thotë se rruga në fshatin Kolibar për Deli Lalarët e kompletuar në afatin e parapar, projekt i zotuar për vitin 2023. Dehari më tej thotë se vazhdojmë me po të njëjtin intensitet të përmbushim kërkesat e qytetarëve tanë edhe në vitin 2024.